36 vjeçari Ridvan Lama, banues në Sarandë, është zhdukur prej datës 17. Familjarët kërkojnë ndihmë për gjetjen e njeriu të dashur, ndërsa denoncojnë strukturat e policisë së Sarandës, që sipas tyre është treguar ngafët në trajtimin e rastit. Djalin ma kanë marrë në telefon dhe për të pirë kafet dhe atje e kanë rrahur. E kanë ipun makinë dhe po bën djali deri në datën 17 në 6:30 dhe deri tani nuk di gjasë për djalin se ku është. Kemi vajtur në polici dhe policia nuk është kujdesuar fare për mua. Hiç fare. Në ai moment, mbas orës 6:30 nuk kemi asnjë kontakt me Ridvanin. Po, kanë vajtur dje në orën 12:30 dhe kanë bërë denancimin. Personi është larguar. Personi në orën 10:10 dje ka kaluar në Rinas. Emilio, vëllai i 36 vjeçarit, i bën thirrje për ndihmë ministrit të Brendshëm Sajmir Tahiri. Jemi shumë ankesë të mëdha në policia Sarandës që nuk ka bërë asnjë gjë. Ka vëllai 3 ditë që më është larguar nga shtëpia dhe më është zhdukur dhe nuk ka bërë asnjë lloj hapje policia Sarandës. Nuk e di pse. Nuk është asnjëri me precedent penal asgjë, nuk i ka njerë borxh asnjë lekë. I kemi dhënë persona të sakta me shkrim me emër dhe policia Sarandës nuk bën asnjë gjë. I lutem Sajmir Tahiri të vëjë dorë për këtë gjë. Po, fërtet do ta bëj shtet. 36 vjeçari i zhdukur është babai i dy fëmijëve të mitur dhe prej datës 17 nuk ka dhënë asnjë shenjë jeta, ndërsa telefonat e tij rezultojnë të fikur.